Bonjour les élèves, pour la deuxième séance, on va voir des choses courantes et des personnages célèbres. Meridian Zanos per ordine de Chohem disa sende de zakonshme dhe disa personazhe të famshëm. Bëhet fjalë pra për disa eponime, dhe thot emra të përveçëm që janë bërë emra të përgjithshëm. Alors, voyons les textes et les images. Je suis un stylo à billes très utilisé. Ma marque, fondée par le baron Bic, est connue dans le monde entier depuis 1953. Jam një stilolaps a bije, pra stilolaps I sigurt, shumë I përdorur. Marka ime e themeluar nga baroni Bic njihet në të gjithë botën që prej 1953. Pra lidhet me figurën B, stylo à billes. Voyons maintenant le texte B. Je suis un fruit inventé en 1902 par un moine, le père Clément. Il m'a créé en croisant un mandarinier et un oranger amer. Jam një frut I shpikur në 1902 nga një mur që quhej Père Clément. Më krijoi duke kryqëzuar një rrënjë mandarine dhe një rrënjë portokalli të hidhur. Ja ku kemi une clémentina, një clémentine ose një lloj mandarina. Voyons le texte C. Je suis un signe typographique, collègue du point, de la virgule, des parenthèses, et j'ai été inventé par un imprimeur appelé Guillaume en 1677. Jam një shenjë tipografike ose shtypi, kolege e pikës, presjes, thonjzave dhe u krijova nga një botues I quajtur Guillaume në 1677. Bëhet fjalë për numrin 6 legimi. Pra nga Guillaume, këto quhen gime që do thot thonjza. Vazhdojmë me tekstin D. Je suis instrument de supplice utilisé dès 1792 pour couper les têtes. C'est le docteur Joseph Guillotin qui a conseillé de m'utiliser et écourter les souffrances des condamnés à mort de la Révolution française. Jam një instrument dënues I përdorur në 1792 për të prerë kokat, pra bëhet fjalë për pas revolucionit francez. Është doktori Joseph Guillotin që më këshilloi të përdorem për të shkurtuar vuajtjet e të dënuarve me vdekje gjatë revolucionit francez. Lidhet me figurën 1. Ky është Joseph Guillotin dhe instrumenti që ai shpiku ishte la guillotine. Voyons maintenant le texte E. Shohim tekstin E. Je sers à jeter les déchets et mon usage a été imposé en 1884 par le préfet de la Seine, Eugène René Poubelle. Shërbej për të hedhur mbeturinat dhe përdorimi im u vendos në 1884 nga prefekti I Senës, Eugène René Poubelle. Pra prefekti I Senës do thotë që përfshinte dhe Parisin. Atëherë, bëhet fjalë për figurën 4, e shohim që quhet la poubelle në emër të shpikësit. Le texte F. On va voir le texte F. Je suis un système d'écriture mis en point en 1828 par un professeur, Louis Braille, qui est devenu aveugle à l'âge de 3 ans. Il m'a inventé pour permettre à ses élèves aveugles de lire avec leurs mains. Jam një sistem shkrimi I realizuar në 1828 nga një profesor, Louis Braille, që u bë I verbër në moshën 3 vjeçare. Më shpiku për t'i lejuar nxënësve të tij të verbër që të lexonin me duart e tyre. Pra bëhet fjalë për alfabetin Braille. Ja ku kemi pamjen këtu 8 që përbëhet nga një sistem pikash, duke prekur pikat me duar ne njohim shkronjat. Atëherë vazhdojmë me le texte F. Le texte G. Je suis un couteau très pratique que l'on peut emporter partout, inventé en 1895 par Joseph Opinel. Je suis le compagnon indispensable des pique-niques français. Jam një thikë shumë praktike që mund të merret me vete kudo, e shpikur në 1895 nga Joseph Opinel.
jam shoqëruesi i pandashëm i piknikeve francez. Atëherë, ja ku kemi Joseph Opinel dhe thikën që ai shpiku, që quhet Opinel për nder të tij që e shpiku. Alors, voyons le texte H, le texte final. Je suis une sauce très employée en cuisine et connue dans le monde entier. Mon inventeur, Louis de Béchamel, qui a vécu de 1630 à 1703, était maître d'hôtel de Louis XIV. Jam një salë shumë e përdorur në kuzhinë dhe e njohur në mbar botën. Shpikësi im, Louis Béchamel, që jetoi nga 1630 deri në 1703, ishte kryekuzhinier i Luigjit të 14. Atëherë, ja ku kemi tek figura 5, la sauce Béchamel. Alors, observe les documents. À ton avis, qu'est-ce qu'un éponyme? Çfarë është éponyme? Dim tani antonym, mot de sens différent, dim synonyme, mot de sens proche, dhe éponyme është një fjalë e zakonshme, qui est zanafillë nga një emër i përveç. Alors, un mot qui est l'équivalent de notre mot, nom, un nom propre qui est devenu nom commun, po kjo është lërnga saktë, pra një emër i përveçëm që është bërë një emër i përgjithshëm. Pra e kemi shembullin me poubelle, me mandarinier dhe kështu me radhë. Un mot qui se prononce comme un autre, mais qui s'écrit de manière différente. Jo. Tek kësaj do të fjalë për homonim. Associe les photos au nom d'objet. Bashkoni fotografitë me emrat e objekteve. Pra, ajo që ne bëm, bashkuam fotografitë me emrat e objekteve. Okej. Atëherë. Tu connais le nom de l'inventeur et c'est né de Lévier. La guillotine, Monsieur Guillotin, et ainsi de suite. Alors, merci de m'avoir suivi. Si vous avez des questions, vous me les posez. Faleminderit që po më ndiqni, nëse keni pyetje, mi drejtoni në WhatsApp. Miru djofsh.